të ngusht prej vitesh, Joni ironizon keq Luizin, nuk i duket VIP. Që pas daljes nga Big Brother VIP, Luizin nuk flet më me miqtë e tij Jonin dhe Mario. Këngëtari aso kohë u shpreh se me Jonin dhe Marion kishte 2 vite që nuk kishte fare kontakt, ndaj tha se ato kishin përfituar nga fama e tij ashtu si shumë të tjerë. Kjo deklaratë e Luizit nuk u prit mirë nga dyshja, të cilët edhe pse nuk kanë dashur të bëhen pjesë e intervistave televizive, nuk i kanë kursyer thumbat në rrjetet sociale. Së fundmi Joni postoi një foto nga stadiumi ku mbajt koncerti Elvana Gjatës, ku pjesëmarrës ka qenë Luizi. Elvana si them VIP-un e jo vetes, ka shkruar Joni teksa përdori dhe emoji në një fytyre që shkel syrin.